Mirë keni ardhur në studio. Profesor doktor në Vilanika dhe Zotin Sulejman Gjana, kryetar i Partisë Lëvizja e Legalitetit. Mirë se keni ardhur në studio. Të ndërruar miqë, në qofë në siguria ta që ndjekin shtypin median, janë në djenit të kësaj që para pak ditësh në Bruxelles, zhvilluar një konferencë mjaft interesante e cila soli në vëmëndi sakrificën e shqiptarëve për t'i ardhur në ndim familjeve hebreje në Shqiprin e viteve 1933 edhe 25, 1925. Naturishtë të pranishmë në këtë konferensë kanë qënë personalitetet të larta si Belgia ashtu dhe Shqiptare të cilët kanë referuar. Ne këtu do ndalemi tek uh, konferenca, tek organizimi dhe qëfar ka siel kjo konferenca dhe qëfar ne duhet të dim në vazhdimësi, uh, ku duhet përqëndrojme, qëfar duhet ditur dhe për brezin, në vazhdim për brezin e ri, në lidhje me atë që ka ndodhur në këtë mardhënje. Uh, ju jeni organizatori organizator kësaj konferenca? Po, një prej organizator. Një prej organizator. Kemi qenë dy organizator, Vlajim Ramadoni dhe unë, fakt që e kemi marë përsi për, si mm -hmm. për organizimin, e kësaj konferenca. Por herë të parë, është bërë kjo konferenci, apo ka ndodhur... Në fakt e këshim kjo... organizuar para tre vitesh një mini konferenci në Muzeun Hebrej të Bruxellit, e cila konferenci në gjallin një interes të veçant të komuniteti hebrej, cili nuk ishte ndjeni për të vërtetat historike dhe për faktet e, e, që burojnë nga historia e cila nuk ishte publikuar dheri, dheri në atë kohë. Dhe nga rekomandimi shumë, nga shumë miqë tanë në Bruxelles, vendosëm që të, të organizojmë një konferencë me përmasa më ma të më të gjëra pikrisht këtë vit. Këtë konferencë e kemi programuar për më shumë se 12 mujsh në fakt, dhe këshim marë kontakte me senatin e Belgjikës dhe me shumë personalitete politike. Pra ideja organizimit konferences ishte si pasoja saj mini konferences që kishim organizuar para tre vitësh, por sigurisht edhe për për të publikuar në mënyrë më të gjërë, për të, të dhënë fakte mbi një të vërtet e cila ishte e pa njohur dhe rimësot. Një nga qëllimet sigurisht, e kësaj konference. Mm -hmm. Qëllim tjetër i konferencës ishte edhe për të ndryshuar imajin e shqiptarve në, në komunitetin evropian, në bashkimin evropian, të opinioni publik evropian, që të njohin një nj, nj, nj të vërtet, një humanizm që kanë treguar reguar shqiptarët, Uh, jo vetëm si popull, por edhe si institucioni shtetërore, uh, para dhe gjatë luftës uh, dytë botënore, në një kohë kur hebrejti ishin të persekutuëm uh, në vendet e tjera të Evropës. Pra, uh, sigurisht në momentin e, e diskutimeve për marrën e statusit të vendit kandidat uh, për Shqiprin, ishte e rancishme që të ndikojmë Uh, kjo është një kontribut jo një personal, por sigurisht edhe uh, duke u bazua edhe në, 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 në qëllimet tona, ideologjike, politike, në kontributin ton që uh -huh. duhem të japim për përmirësimin e imajit ton, të vendit ton, të popullit ton uh, në bashkimin Evropian, uh -huh. uh, sigurisht në prakt të marë statusit dhe uh në -huh. kandidat. Dhe janë bila dhe ju ishit në konferencë? Po, dhe... që një ftesë që unë e mora nga Zotë Sulejman, të cilin e pranova me shumë knajtësi, Për arsyet që tha pak më përpara, naturisht është detyre gjithë dhe të japim kontributin ton për të të shmuar e Europës të ke cila neve Kemi aspirojnë. që aspirojnë tashmë në gjithë, aspirojmë, ta të bëjmë pjesë në organizmat e saj, por në fundë fundit, Shqipria dhe Shqiptarët janë pjesë e kontinentit plak, këtë nuk nga më hondë do të asë kërkush. Fakti është që historia e Shqipërisë dhe atë të qka kanë bërë Shqiptarët në dërshekuj, nuk është e një fetë shumë. Këtu duhet pranojmë që dhe neve vetë nuk është e kemi bërë shumë për të njohëtur. Kështu që ftesën që më bërë i Zotë unë e pranova me shumë knajtësi, Unë vetë personalisht kam qënë në vitin 2008 një ndër organizatore dhe pjesmarës të naturisht në një konferencë paka shumë të njëjtë që është organizuar në Palatin e Luxemburgus në Paris, së bashku dhe me një ekspozit, ka qënë një konferencë mirë organizuar dhe atëhere, naturisht dhe kjo e kësaj kësajrave, ku për herë të parë po themi në pranit atyre ligjvënzve francesë, sepse ishtë në senator, deputet, po edhe atëherë, Neve me të pranishëm këtë, këtë fakt historik, po thuet pa në Europë, por për të hirtë vërtetës edhe jo shumë njohur dhe nga opinioni shqiptarë. Djetë që për para nëndjetës nuk është se flitë njëmë shumë për këtë që ka kishim bërë, e kemi dhe zakon në shqiptarët, e bëjmë dhe nuk është e përmëndim, nuk duam, na duke një gjithë që e kemi bërë dhe e bëmë, se kishëm, deshëm dhe e bëmë. Por, këse rave, përkojmë me një një shumë të rëndësishme, me atë që po afrojt dita që dikush më thënë, do të thonë për neve, do të jemë pro vëndet e bashkimit Europian që neve të marim stafë. Pra një vlerë, një vlerë, akoma ma me shtuar. Konferenca, kjo që po shikojmë në ekran, kjo është në nënkrej ministria e qeverisë të Belgje dhe një kosishë ministre e punëve të brëndshme, një zonë tjetër që ishte pranishme, ishte princesha Lea e mm -hmm. familjes mbretrore të Belgjikës. Kishë shumë personalitete, përshirë dhe kretari në kuvëndit të Shqipëri, Zotin. Zotin Ilir Meta, ambasador, personalitete, vëndi ku bë, shumë do me thënës në senatin, ishte një mjedis i senatit belgë. Unë Së bashku me një kolege time, që tashma ajo është në pension, pre vitesh kishim punuar dhe para disa vitesh kemi publikuar të parin udhërëfys apo të parin botim përsa i takon pranisë se brejnve në Shqipëri gjatë viteve para dhe gjatë luftës e dytë botrore. Një fenomen që neve nga ka bërë shumë për shtypje, unë kam qënë shumë vite për para, në arkiv, kur punoja, kur punoni për luftën e dytë botrore, vreni fenomen shumë që diqëm. Njerës që i takonin të komësis e breje, që kërkonin të vini në Shqipëri. Në fakt është një fenomen edhe më i hershëm, gjatë viteve dhe njëzet, sa po kryojt shtetit shqiptar, shumë profesionist, shumë njerës të shkolluar, të ditur, por dhe me kapital, kërkojnë të vinë në Shqipëri, në një vënd të umbur, në një vënd që s'kishtë asë një loj zhvillimi, këta njerës kërkojnë të vinë. Kërkojnë të vinë dhe naturisht vinë. Qeverit Shqiptare njëra në bas tjetërës, por duhet seksuar qeverit në në bretërimin, më thënë gjatë kohës në bretëris, janë më të vëmënd shmenda i kësaj. Ne nuk kemi shumë kuadro, në Shqipëria sako e të shkolluar, do të thotë janë të shkolluar pak në perëndim, pak më tepër në Lindje, do të thotë në Stambol, dhe qeverit asajko e shofi me shumë vëmëndje këto ofertë pune që i vjen vazhdimisht dhe gjithmi në rritje. Mm -hmm. Ne kemi botuar këtë udhërfys, ka qenë shumë i thjeshtë sepse ishte bërë para viteve nëndjetë, falë ndimas në dhe sponsorizimit të muzeut të holokaustit në Washington, ju jemi shumë i njoftës atyre. Naturishtë Kjo shtyse par nga bëri që tjemi, kemi bërë gati dhe vëllimin dy, mm -hmm. e dytë, së bashku me kolegen tim e Liliana Vorpsi, gjej rast për ta falenderuar, do tjetë shumë i masë e i pari. Qëfar ndodhë me këtë utrëfys? Aty në këtë konferensë, falë vëllezërve Gjana, ishte praniqë me një zonjë shumë e moshuar, 93 vjeqe, mm -hmm. e fundit mendoj e të mbi e tuarve nga holokausti, Shmë që gjeti shpëtim në Shqipëri. Dhe ajo të regojë diçka shumë të bukur. Unë e kisha një... pran, i dhurova e... u dhe ajo gjeti emrin e vetë, të prinderve të vet, vetë, do të thotë zonja Scarlett Epstein, Epstein shkrimtare, doktoresh, e, e lindur e rritur në Vjen dhe fal një përfajtësusi diplomatik të mbretërisë shqiptare në ish mbretërin Jugoslave, e vetë një aderë që mu hapë tha. U hapë ajo derë dhe unë sot jam e gjallë dhe mund t'ju dëshmoj, është zonja aty, kësu që me gjithë mant, shumë ajo... Shumë e interesantë dhe si, ishte, unë e qua dhe si... Po dhe një arritje të konferences, nuk të timin e... Ishte një arritje shumë e madhe, do të thoja, e, edhe e, dhe falenderimet për vlezit gjana nuk, nuk do të mjaftonin fjalët, sepse e, kuptohemi, në njohim pak, në njohim vetëm do shta për në një fenomen të shumtuar që e kanë të gjithë popu po dhe nuk e kemi ne, por ne kemi pak sa të pjesën e, e një autokritik të shumtuar që vazhdimisht themi, u për në shqiptarët, bëjnë, jo, ne jemi në gjëndje të bëjnë gjëratëm mrekulushme, sepse nuk i kanë bërë vetëm njerëzit e thjesht aso kohë, i kanë bërë dhe ata që kishin diçka në dorsh shtetarët, sepse është shumë e letë të themi qeveri kujslinge. është e vërtet, kanë bashkëpunuar me ata që erdhen, por kanë patur dhe këtë pjesën tjetër që ne duhet ju a themi. E cilat e gjenë shumë në hije dhe ka fillua? E kemi lënë ja, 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 lë shumë në hije, të më i Zotijana, e kemi lënë shumë në hije sëse ju nuk uh, brezat e rinje kanë vështirë të apërfiturojnë qështë sakrifice ka qënë, të shpëtoje dika për një qytetar të thjeshtë që bukën e vetë në vetën dante me të, për një dikë tjetër që është një klerik, sepse janë dhe komunitetet fetare shqiptare, bashkjetesa fetare në Shqipëri është një diçka e mrekulushme, ne e vëmë në dukje, e themi toleranca, për në fakt është mirë kuptimi, në thë njërës me kaj zëmër të madhe është e vështirë të gjeshë njerëzit nga njerë për gjera shumë të vogla, uh, grinë dhe me njëri të një shkojnë dhe dhe të satë vritën, dhe ne edhe e bëjmë këta. Po kur vjen puna për të gjera, ka që të më uh, Europa ne nuk na e nje. Uh, ne duhet ja bëjmë të pranishmë. Uh, Afrmeja aty ishte një senator i senatit bel i cili ishte historian në formimin e ti, a ishte i mrekulluar nga kjo gjë që t'i gjonte, ndoshta për herë të parë. Dhe tha, par. dhe tha në fjallën e ti, tha unë ti... Un sot do të kisha dëshirë t'isha shqiptarë, tha për kam turpin që t'i jem belgë, tha për për deri belgët kanë transferu në Gjermani, në atë ko, dhe thëtë uh, hebrejt, 35.000 hebrejt kanë transferu në kampet e përçëndrim, ndërsa ju Shqiptarët i keni shpërtu. Kjo janë shumë rëndësishme, profesor. Dhe konferenca më dhe pikrisht aty. Pikrisht më dhe senat, dhe a i thotë, unë un kam turë pinësor që të thëmë se jam belgë, do të kisha dëshirë të kemë krenarin të uaj, dhe ne duhet të promovojmë këtë krenarin, se Evropa nuk në njef me këto vlera, dhe dashakqit e popullit shqiptar, ata që nuk na dua në duan në, në, në bashkimi Bashkimin Evropian, ato që bëhen pengesa për të në antarësuar dhe për të dhan në dhanë statusin e vendit kandidat. Duhet t'ja urzojmë argumentat e tyre, duke ju thonë, ja kush janë Shqiptarët. Grekët kanë përfituan të arsimin në, në, në Greqia, ka përfituan të arsimin në bashkimin në Evropian, pa i si e las një vlerë bashkimit Evropian, vetëm dame bashkimit Evropian, dhe kjo shifet edhe kohët e fundit me krizat ekonomike të vazhdushme në Greqia, por ja dhe në statë, e antarësuan Greqin në ato vite në bashkimin e Evropian, vetëm duke ju referu demokracisë lashtë, lashtë të, të greqisë lashtë. Mm -hmm. Pra për një vlerë, para 2.000 vjeqare janë në Grekin, në në të arsuën në greqinë në bashkimin e Europian. Këtë ishte argument i vetëm. din të shesin, të që shesin dhe këtë, këtë ishte dëshira në njën, jonë, njën, absolutisht. Mënyra më e paracitjes, asa që ke bërë, do të thotë, neve në arkivin shqiptar kemi aktet konvertimit në thojza nga feja ebraike në muslimane, një Solomon bëhet Suleman, por këte e bën, po themi, kleriku musliman, e bën kleriku e, i kryshter, do t'ju përmëndja rastin e, e Shtjefën Kurtit. Shtjefën Kurtit është i famshmi klerik katolik i cili ekzekutohet në bazë 67, sepse kishte e pakzuar një thmi, por është kështë e fënkurti, jo një për disa pjestar të komunitetit ebraik i, i këthe në katolik për t'i mbrojtur, po ashtu ortodoksët, bektashit, i mbajnë në, në teqet e tyre. Dua të them që komuniteti ebra i ishë sërbisë, po themi që i takonë sërbisë, po thuaj është eliminuar i tëri fizikisht. Shpëtojnë nja 120 a diçka e til, arrin të futen në Kosovë. A kohë Shqipria ishte madhe, nuk janë kufi që kemi në sotë. Uh -huh. A rinë të futen në teritorin shqiptar, da, dhe mbrinë në Prishtinë. Në Prishtinë, prefekti Prishtinës mund të quhej që është bashkëpunëtor me pushtusi në Hysen Prishtina. A i së bashku me sekretarin e ti, një katolik nga Shqipëria, preng uli nga Malsia Shkodrës, të dy bashk bëjnë të pa mundurën për të siel këta njerës të cilët nuk di, më thënë, mendonin që e nesër nuk Ndote do të gjente, i sielin këtej dhe që këtej shkojnë në berat, në berat jetojnë, njësoj si gjithë shqiptarët e tjerë me, me të këqijat e luftës, sepse dhe ata i përjetonin, por nuk ishë në një kamp për qëndrimi, nuk ishë të dhoma gazi dhe në bitë gjitha, autoritetet shqiptare ndalua në mënyrë kategorike mbajtjen e yllit të Davidit apo shenjës i a ja, mm -hmm. Në Shqiprin kjo nuk ka ndodhur. Nuk ishte ligje raciale dhe autoritetet e pushtimit italian detyrojnë të pranojnë këtë përqasje të shqiptarve ndaj një të huaj, cili do qofta i. Mm -hmm. Në këtë rast ishin e brejnë, ndjenjat antisemitike të shqiptarve thot nuk kanë egzistuar kur. Ligje raciale kur s'ka patu në Shqipëri, ne për të mosundeshu me shqiptarët, Mm -hmm. që kemi pushtuar, e kemi uh, thithur në betrinë shqiptare, kemi atërre neve nuk duhet nuk duhet ta kemi këtë loj uh, sjelje ndaj kësaj populate do të thot ndaj këtyre njerëzve që këta i kanë pritur dhe i kanë të njëjtën gjë bëjnë dhe gjermanët mm -hmm. uh, në thonë uh, panvarsisat ta thonë, ne nuk e pushtuam Shqiprine, mm -hmm. uh, jemi në kalime si për por atyre si kushton të asgjë, që ti lidhnin, kërkonin nga autoritetet shqiptare, nga prefektet, kretartet komunave, të bashkive, sa e brej keni, përgjigje, nuk i njofim, nuk kemi. E gjitha kjo ishe shumë e cudisme. Përgjigje zyrtare, për zyrtare. Kemi, brej, kemi vetëm shqiptare. Vetëm shqiptare. Për përgjigje zyrtare autoritetet. Sepse uh, komuniteti vrajik në Shqipri, në vitet 20, në registrimin e vitet 23, rezulton që tjetë vetëm 200 vetë. 200 janë shumë pak, por familjet Matasia, Jakoe, Levi, jetojnë Batino, jetojnë në Shqipëri prej vitesh, nuk marit ma. Por, dje, po, shtohen shumë, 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 por ata janë shqiptarë dhe shkuar shqiptarëve në lojnë e trajtivit të tyre. Ata janë antartë të dhomave trektiz dhe në vitin 24. Do të thotë që... Dhe të trektisë dhe... që din të abëjnë shumë mirë. Jo, jo të trektisë <laughs> dhe të ekonomisë. Pse ta thash këta? Mm -hmm. Do të thotë ishi në publik të njohëtur. Nuk është se nuk diesh dhe mbi emri Matafia dhe Jako el, është tipik. është tipik e bre. Por autoritetit Gjermanet pushtimit, kur je pyesi autoritetit shqiptari i përgjigjet, jo nuk kam, janë shqiptarë dhe ata e pranojnë këtë. do të thot ka një kundështi dhe një qëndres nga në nëpunë si shqiptar i të gjitha niveleve që nga ministrë edhe deri poshtë, naturisht ka dhe nga populata mbrojtje dhe populata e mbron. Por këtu në duhet përmëndin që zëmërgjërsia dhe trajtimi që i kanë bërë shqiptarët, jo vetëm e breve, që shpëtojnë nga të që pëndovë po nda i tyre, por dhe të italianëve sepse edhe kjo është një faqe e ndritur e historisë tonë italianët që mbetën në Shqipëri civil dhe ushtarak janë mbi 30000 dhe nuk janë pak Pushtus, ka dokumenta për dokumenta pa fundësisht për këta, të vërtetuar asipse ende ka gjallë njërës. Po gë, duhet të bënë shumë më publike, e, duhet të mëshuar shumë si puna e konferences? Kjo është e gjitha, si kjo konferences ne mund të bëj me vjetra, por ne filmi nuk, nuk duhet... Si më tharë njëri u me topë nuk mjafton për të parë ja, brezi ja, ri, dëse ja, jo, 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 jo. si është trajtuar një italian i bukur dhe si libër dhe si film është i mrekullushan, por lufta është luft, si për shqiptarin dhe për këdo popull, dhe urojmë që kurt të mos ketë më luftra, e kemi bërë këtë urim për prap luftra patëm, se luftrat e ishë Jugoslavi si kemi shumë afer dhe në ko dhe në kujtes, por gjithësësi shqiptarët për këto vlera që kanë, shqiptarët kër flasë, o jam dhe vetë, sepse po flasë, ne për këto vlera të që tjene, kemi, ne për këto vlera ne duhet i vënd, sepse i huaj nuk ka problem të të vërë në duke e, një fenomen të keq. Por një fenomen që ja nuk përja për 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 shtohen edhe të tjerët. Kur flitet që ka krim në Shqipëri, ka kudo. do. Kur flitet për korupcion, ka kudo. do. Gjë që e në, dhe ata vetë që ka. Ka, mund neve duhet të pa, pa, ne, ne, ne duet duet i, jemi më të kujdeshë. Duhet të publikojmë të të mirë. Duhet të publikojmë aspektet pozitive të shoqëris tonë dhe ti tregojmë opinionit publik e Evropiane, opinioneve publik e Evropiane dhe institucioneve Evropiane, se nuk kanë asë një rëzik nga antarësimi i Shqipërisë ose nga statusi i vendit kandidat, për kundë razi, ne jemi një vlerë një shembul që mund të përfitojnë edhe ata nga nga humanizmi jon, nga sielja jon, nga tradita tona të mikë prigjes, por edhe nga a, aspektet institucionale me cilët në kemi vepruot gjatë kosë më një shqiptare, por edhe gjatë kluftës dytë botërore, kur kemi shpëtu hebrejt në një kohë kur ata ishin të persekutuam në Evropë. Nga të gjithë vendet e tjera të Evropës, ishin të persekutuam. Dhe këtë, në, në ndërën është ilust, ilustrim shumë i rëndësishëm, a? Se përse është në shfrym, gjitha si që të aty? Jemi vendi vetëm dhe, në Evropë, në vendi vetëm në Evropë, ku numri i hebrejve në fund të luftës, është ma i lartën në fund të luftës. është i lartë arina diri në 3.000. Në tonje, e, i, numë, i vendi i vetëm në Evropë, më... dhe ne duhet të imqojnë fort këti aspekti, se Evropian, popujt e tjërë të Evropës, janë, kanë turë para historisë dhe kanë kërku ndjes kanë kërku falje, falje, falje. publikisht, qeveria franceze, prezidentit frances Shirake ka kërku ndjes, qeveria belge, ajo gjermane, italiane, të gjithë kanë kërku ndjes publike, nërsa nësë kemi sepse të kërkuin ndjes, ato janë shumë largë neshë, në aspektet Shum. e civilizimit, në, në aspektet Belgiko, e moralit nartë. Ka nart. një ditë e holokausti përkutoj që venë atë, gjitha praniqëm jemi ne, sa vë, jemi në statistikat e atyre. Ne, uh, sa vjetë, ke, kemi si. disa vjetë që kemi saktua 27 janarin, si që është edhe në botë, 27 janari, uh, që e dita e holokaustit e shoaset. Në këtë timarë, në gjithë bota, ne sa vëndëzëm në të? Në njësur dhe nga, jo. shiko, uh, e brejt, janë një popull pop uh, kam përjetuar uh, në shekuj, holokaustin ta, ta e antisemitizmi theksuar. të eksuar. Të themi të vërtetën dhe ne jemi një popull i vogël e relativisht, po jo dhe aq i vogël sa na bëjnë, uh, uh, që kemi përjetuar dhe ne holokaustin tonë. Lufta e parë botërore për neve është një holokaust. Uh, holokaust uh, pjesa një që i ta takon periudhës në basë luftës dytë botërore, gjitha, gjithashtu. Kështu që nuk është e, e kemi, kemi ndjerë këtë zdo të thotjesh i në përkëmbur, i për e kështu. Kështë që pranda shqiptari është shumë i veçan dhe e, ka të drejtë Sulemani kur thot që është një vlerë e shtuar. Jemi mburur dhe mbahemi dhe bëjmë mirë me periudhën e gjesh kastriotit mm -hmm. që u bë e, muri i fundit ku nuk kaluan dot, e kaluan do të hordhit Osmane për të pushtuar Europën. Sot nga përflitet sepse ne jemi në shumicë muslimane, por nuk ka shumë muslimanë Shqipëria dhe Kosova edhe Macedonia, nëse do të marim parasysh që Franca ka miliona musliman, Belgjika pa ashtu, dhe thënë, nuk përbën problem për neve, Aspare. për dirësa shqiptarët Aspare. ka një përqasit të tilë ndaj besimit, Duh, nuk do të thotë, nuk kemi se ta kemi të, por të huajt e kanë ndaj nesh, por nëse neve dim të bëjmë, jo të bëjmë të pranishme këta, që të besosh në po, zotë është zjedhje personale. Ajë popullë, dhe shtetë që duhet të kishte komplekse, do të ishte shtë Sërbia, i cilë i cilë është i vetë shteti i Evropës, jo vetëm për në qështë në Hebrejve, po pa e vetë një shtetë i Evropës, që shkaktoj luft në teritorin evropian mas luftës dytë botërore. Disa luftra në Kroaci, në Bosnje, në Kosovë, gjenosit të mirë filët, të pastër, organizuam nga shteti, nga pushteti, me mbështetjen e institucioneve akademike, fetare. Bota edikto, Suleman, i, do me thënë, po ata po që vinë, referojnë, që në zonj zënë, që, që, që kërpojnë. Bon, po të bëjë, e morën statusin e vendit kandidat para paranesh, përse se ditën të ashesin vetën, ditën të bëjnë lobingun e nevojshëm tëk institucionet evropiane ne shteti jonë ngelli në transicion të pa nuk fund ta dhe nuk diti ta të bëjta. Nuk diti të bëjta. Dhe këtu është kontributi jonë, nuk është kontributi jonë, është kontributi jonë në, kontribut jon, kontribut jon, kontribut jon, në bashkunim me profesor, me, me njështë të ndritur që i, i i ndajnë këto mendime me ne, që duhet të promovojnë... Të shumë të përgatitur, po, a? Në vila të një 3 orë, 5 orë të, të rinë në këtu në një që në vila është këtu. të promovojnë këto vlerat tona, të i tregojmë evropianve, institucioneve evropiane dhe në popujve evropian, që s'ka në për të rezikun nga shqiptarë, se nuk kemi shkaktu luftra, nuk kemi uh, paracesi mas një rezik. Për kundë dhe një referencë, kemi referencët të tjera, që mund të, të sielim uh, si vlerat shtuara shuarra, në bashkimin shuarra. evropian, po kjo ishte një, uh, një ndihmes për të kuptuar opinioni evropian dhe institucionet evropianet të cilat ishin të gjithat përfajsuare në këtë konferens, të gjithat drejtorit e Komisionit Evropian, me deputet, me uh, dë, evropian... Ja, keni bërë fora, Sulemar, po, po kështu do, ka lezet shqiptarë, po, është kontribut që bëhet po, kemi, për Shqiprin. Kje, në në fakt, uh, viziz... modest, por besoj sa është një kontribut që i vlefshëm për, për vendin tonë. sepse ton. janë mbledhur shumë personalitete. Ne kemi dhe intervjistën e Zotit Ilirmeta, mund të ndjekim kemi një sërt këtu. E ndjekim dhe këthejmë i sërish në studio për të vazhduar bisedën a që kosa kemi dispozicion. Ishte një aktivitet i shkullqyër, i cili të regoj të gjithë pranishmëve, që ishin sot në këtë mbrëmje të paruar me ne, shkëllqimin e shpirtit bujar dhe fisnik të popullit shqiptarë në një nga momentet më të erët të historisë njerëzimit pikerish pra në periudën e luftës dytë botërore, kur shqiptarët si asë një kombë tjetër jo vetëm që nuk u bën pjesë e përshkutimit të komunitetit të Izraelit për përpundrazi bënd gjithë shka për të shpëtuar jetën e tyre, dhe ndoshta është i vetëmi vënd në botë, ku kemi më shumë Izraelit pas luftës, se sa për para luftës. Që të regon qartë, se Shqipëria u bënd një stre bujare, e këti komunitetit të persekutuar, duke vënd në rezik jetën e familjeve shqiptare, të përmive të, të tyre, në emër të ndarjes së një buajtje të një sakrifice me shumë familje të tjera, një pjesë e cilave shprejnë sot më njojën, si për mes filmit dokumentar Besa, po edhe për mes pjesmarjes së drejt për det në këtë aktivitet, duke i treguar opinionit këtu dhe kudo, se Shqiptarët meritojnë një vlerësim më të madhë, dhe përfajsojnë një kombë me vlerat të jashtë zakonshme, njërzore, kulturore, një pasuri të qmuar edhe për komunitetin e europian. Pas i diskutim që komitet të në Belgjikë është një komunitet i shkëllqyër me mjaftë potenciale, intelektuale, njërzore, kjo aktivitet edhe pësë është në patronajnë e princesës Lea, është në ratëpar produkt i angazhimit të figurave më aktive dhe më të shura të komunitetit tonë dhe aktivitetet tila jo vetëm që enderojnë komunitetin tonë, por absolutisht japin një ma shumë të mirë për Shqiprin dhe për mbarë komenton tu në Bruxelles dhe për para gjithë votës. është e vërtetë, një konferencë nga e cila e, ju duket që nga biseda mënyra se si po bisedojmë e një shumë entuziast, po jo vetëm ju, entuziast duhet jemi të gjithë dhe krenar duhet jemi të gjithë për e, mënyron se si jemi përfajsuar atjeshtë. Uh, ju thatë për mëndet një shëmbu, se të themi dhe pak efektet... efektet e... Efektet të kësaj konferences, e qenë me një të drejtë për së drejtë. Hmm. Uh, jo vetëm gjatë konferences, po edhe në ditët në vijim, sigurisht që kemi pas kontakte të shumëta edhe me personalitetet të ndryshme, edhe uh, të trupit e? diplomatik, të, kom, të komisionit evropian, me parlamentar evropian, të thotë që na kanë kontaktuar për të vazhdu të uh, bashkë bisedimit, lidhje me këtë qeshtje, po sigurisht edhe për zgjëru bisedat në, në fushat të tjera. Në lidhje me në raport gjithmonë me Shqiprin dhe Shqiptarët. Mm -hmm. Por një nga efektet e drejt për drejta gjatë konferences, zëvend së kryë ministre a Belgje, që është edhe ministre e brendshme, vjen e thëtë, ju jeni shembul për gjithë Evropën, Shqiptarët janë shembul për gjithë Evropën dhe botën për humanizmin të për vlerat të uja, dhe thëtë, ne mund t'ju ju marim si shembul juve. Ndërkohë që ministri i brendshme belgë, ministra e brendshme belgje, para artësja e në fjalë, Gjojnë Milke, pra para artësja, para dy vitesh vindë në Tiran dhe kërcënon të qeverin shqiptare që ju e një kriminelli, një kontrabandist, një kështu do të vaheqim uh, liberalizimin e vizave, e. vizave uh, për Belgjikën të pakten, po do të ndikojmë që të vaheqim edhe për Evropën. Pra, Ministri i brendshme, para dy vitës shflis kështu, Ministri i brendshme sot flet ndryshe, dryshe. Uh -huh. Pro kjo është një ndikim I drejt për drejt, edhe efekti drejt për drejt i një konferenci të tjilë, mm -hmm. uh, kur një personalitet ka që i ljarë dhe vend skriministë e, e, e një shteti goxha transishëm, ku edhe përqëndron të gjitha institucionet evropiane, NATO të e atjera, të, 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 të vlerësoj ka që shumë shqiptarët, është mm -hmm. një, një ndërë për neve. pa, ashtu edhe edhe senatori mm -hmm. që është minister shteti, Filip Muro, që të flasë në atë mënyrë për popullin shqiptarë, për Shqiptarët, kur a thoshte gjatë konferences, kur mori fjalin, tha unë, kishtë të qenë edhe kretar bashkije në Bruxelles, në fakt, edhe tha që ditën e parë, kur kam hynë në zyren e kretarit bashkijës, tha e kisha një blok dheri ditën e fundit, mas 20 vjetë ka qenë kretar bashkije, tha e mbaja, tha, përsh do ditë, tha një blok, thot me shënimet edhe listën e të gjithë të deportuarve hebre nga ko, nga ajo bashkia ku ishte ky kryetar, mm -hmm. që qeveria saj kohë, kryetari bashkisa saj kohë, i kishte dorzuar Gjermanve. Mm -hmm. Tha, unë e maja, tha në cep të të, të, të zyrestime atë blokun me emrat, me cindra e cindra emra që i kishin deportuar, ndërsa ju thot keni deportuar asni, nuk keni dorzuar asni, ju popële shqiptari një ka të lavdishëm. Tha, unë si historian, thot, mora zbulova, tha, një fakta që nuk dhja, sa është edhe profesor historie. Pa, është profesor historie. Ishte. Dhe... Profesor i historizë se kishtë atë informacion nuk e, që duhet se, të kishtë e përë. se, për. se, se Shqipëria nuk ka bërë ashtë sa duhet ashtë thot, ashtë për re. të promovu vlerat e vetë. Ishte e, dhe e një e film që ilustron të... Po, në fakt në fillim të konferences, mas, dhe, mas, dhe, mas, dhe, mas dhe. hapjes të konferences dhe fjales hyrëse që mbajta, shfaqëm filmin Besa dhe Promajs të realizatorit Norman Gershman ishte një, një premier në një farë mënyrë, sepse këj film, film dokumentar akoma nuk është komercializuar. E, kanë realizuar vitin e kaluar dhe është në pritje të komercializimit dhe të, të pjesmarjes në, në, në disa festivale. Por, e, realizatori dhe produktori i filmit të cilet, me cilët kam një mishci të ngusht, të ka heshme, në mundësun që të, të transmitojmë Disa A në më film, një mënyrë ekskluzive, këtë film dokumentar të atasmetojmë... Po sepse o shkonte gjat... aty, o nuk shkonte po, në atë një tjetër, pa, ishte edhe... pikrish të vëndi. Po, ishte pikrish të vëndi. Dhe i falendroj, gjenë rastin të i falendroj edhe njëherë për mirësin e tyre, që Në, besa, tituja? Po, besa dhe promajs, eh? premtimi, premtimi, besa, be premtimi. Flet? Dhe që flet për shpëtimin e ebreve para dhe gjatë luftës dytë botërore. Pra, gjatë kohës më rejtë zokë dhe gjatë luftës dytë botërore, uh, me intervjistë, anë film dokumentarë, me rëfime, mm -hmm. uh, me, me... Realizatori po, Amerikan. Amerikan, Norman Gershman. Po, mm -hmm. po, do do të të ishte diçka e, e veçanë që edhe pjesmarsit në këtë konferencë u, u habitën se që kujtë të qëfar të kishtë të më shumë, një dokumentar, edhe, një dëshmi e gjallë zonjës. Edhe fjalla uh, e profesorës kumë që majti profesor në Vila Nika ishte të thotë diçka e veçantë me fakte historike, me prova, me referenca, se ndryshë ashtë që flasështë, që flasështë, Si unë jetë në mbrëm për aksa e fjale? Me, me një, një deputeti si dhe të abin, unë do të mund të abin një person, dhe po, në kur akur flet një profesor, i ke bindur kaj shumë për desa, i ke mbledur një konferenës, po, i ke bërë punë një... Unë ju, në fakt, i ftova që të dërgjën profesor. Po, i ftova se të tje dje që që të bëje me profesor, profesor. Të sem të drejtën, edhe në 2008, në kërë e kemi bërë në Paris, ka qënë një i asaj që farëndodhjet, në të atyrisht pas të kam qënë mbështetësja si kryesore, sëpse kam para pëllqyër gjithmonë këtë pjesë të mbështetës nisma të tila, nga kushdo anë që vinë. Atere ka qënë kolonel e tjenë një francesë, nga shanirës, mikioni, unë e mbështeta dhe në fund dhe u bëm bashkë organizator të asaj që ndodhi në Paris. Vitin e kaluar, ndodhi t'i qka tjetër, ne morën presidencë, presidencën e qitorokës, po. dhe për sëri, patëm një bashkëpunim shumë të mirë, Ministria e Punëve të Tjashme të Shqipërisë, Ministria Arsimit dhe Drejtoria e Përgjishme e Arkivave, organizua në Tiran një mini konferens ose një mini workshop si që e përdorin sot, një tre ditor, tre njim për mësusët nga Europa dhe nga Shqipëria, që në zënzve mësusët të shkollat të mesme për t'u përcjel këtë facet historisë Shqipërisë dhe të Europës, kuptohemi. Usodhën dëshmitar nga gjithë Europa ka qenë një, një mrekulli, një tre ditor i mrekullushëm, ku ju a dham, ju a përcolëm këtë që ka ndodhë në Shqipëri. Ishin 15 arsimtar nga gjithë Europa të përzjedhur nga Strasburgu, jo nga neve, dhe 15 nga Shqipëria. Të shpëtuar, ata që kishë shpëtuar, dhe të rinjë që cilët pyes një qëfar ka ndodhur, sepse duhet t'ja trasmetojnë, të mos harrohet kjo faqe e shëmtuar dhe e mrekullushme e luftës e dytë botërore. sepse është afër, nuk është shumë largë. Si vjetë, që një kulm tjetër, që them të vërtetën, unë ndjeva thash një knajtësit e ashtë sepse kemi mundësi t'ju a themi drejt për drejt aty afër, në bazuar mbi fakte, jo mbi të dëgjuar, më tha, më th i thash, kur i thua, ja ku është, dokumenti që Solomon ju për Suleman, ja ku është proces e bërë... Ashtë ma tepër ba... që kishim dëshmitare në gjallë. Ishte dhe gjallë. Ska letërën që po e de... solëm nga Londra nga... që të mare pjesë dhe të dëshmojë. Në Londra, në Londra, në Londra, Apo kur i dëshmonë me një proces verbal original Të, të pikës kufitare Bulgari-Shqipëri, sëse kush më dëgjon... Kam, kam marrë një, një dokument, mar sëse e mora shumë... Shum, kote fundit, e fundit e mora këtë dokument që a shumë i rallë, po ashtë një fotokopje, një faksimile të një gazetes hebreje, të kozë të viti 35, ku thot Shqipëri jep, jep, jep pashaporta për hebrejt. Hebre. Gji, Gjiu ishtë deli post, që një është mm -hmm. gazeta ma e, e e famshme të asaj kohë, mm -hmm. e, në vitin 35, por kjo du të publikojmë këtë faktë. E duen thënë, apo kur i tregon që në pikun kufitare Bulgari-Shqipri, mm -hmm. sëpse na, në luft e dytë botror ishim kufi me Bulgari, nuk ishte Macedonia, oh. e, kufitar, e, ata ushtarakët në kufiri shqiptar kapin një doktor që vinte nga e, Bulgaria dhe i thonë nga do shkosh? Thot, unë jam iz, e bre, thot, në Bulgari, thot, thonë, po arritën ku fili shqiptar, je shpëtove. Do të thot, ju bërni, hapur, Po, po, lani. po, po, e dini të gjithë. A i kishë bërë pa mundur, vetëm kishë të ardhë, ishte mjek, Bona, e ata e kalojë, e sola gjatë, e sjelin në tiran Një, <laughs> një vite gjysë më vonë, një ushtarak italian e kap që a i poshet, ishte shitës, pran një trektari në Tiran, so Tirana dhe ka ndryshua në rrugën e barikada dhe ka ishe një dyqan i madhë dhe i famshën shekoja që shiste stof, pa, topa, topa. Aji, e, ishte a i ishte punsuar atje. A than atë sheko, trektari madhë nga korqa, kështë dhe dyqanin e vetë në Tiran, e ka marrë në punë. Italiani e konstaton që a i punon atje dhe nuk është shqiptarë, dhe në shënimin që bënë në shkresën që i qojnë këta të bashkisë të tiranës, thotë, e po u futë këtu, pun ka gjetur le tjetoj, nuk kam qatë i bëjë autoriteteve shqiptare, dhe më thënë e lënë të lirë. Apo rasti tjetur që kemi gjetur shumë interesant, një zonjë me mbjemi Sarkozi, e cila vjen nga Selaniku në Korçë, shesë murë, dhe prefekti dhe kretari bashkisë të Korçës në vidin 23, mundojnë t'i gjenjë një makin t'a sielin në spital në Tiran që të mjekohet. Në asë një vënd të Europës nuk ndodhë dhe kjo në Shqipëri, po. Ishte absolutisht, ishte, ishte një të ta bëje këtë gjë. Por, kuptohet që në Fransë kanë mbrojtur, kanë bajtur familje të thjeshta, me rezikoke, kanë bajtur familje apo fëmi, sepse gjatë komperencës e vjeqë me trajnimit e vjeqëm, uh, patëm një ekspozit, lënë fond fëmia i fsheur, në Fransë i fshinin fëmit, dhe patëm një dëshmitar të gjallë i fsheur 5 vjetë në një brim në kishin bajtur fëmi, bebet vogël, ishte bërë 5 vjeqë dhe kishë mësuar të ecte vetëm 5 vjeqë. Sot ishte i moshuar, jeton të në Izrael, në Tel Aviv, dhe i kishte këmët me zi ecte, sa kishë ngellur gati uh, e u lokën. Rasta shumë të veçanta. Shumë që Shqipëri kanë jetuar kritë normalisht, të, në mënyrë të organizuar. Atere, e, Skalet Epsteini kishtë arritur largohi nga Shqipëria gjatë, më thëmë, pa filluar tamam lufta, fi, fi, është fi, fi, në 39 pa. të largohet nga Shqipëria. Kështë që neve kemi një numur paka shumë pasha të pra... Shqiptare, përfundo në pa, pa. Amerikë, pas, pas luftës vjen në Angliku... Sëpse Amerika uri në 21, ishi në luftë. A në barim të luftës janë aty roth, rotull 2500-3000. Okay. Në janë të përzirë, sepse kanë druar në bjëmrat, nuk shumë e letë të identifikosh, i kanë druar dhe emrat dhe në bjëmrat. Largojnë falë bështetjes alatve, kur largojnë dhe italianët nga Shqipëria. Kështu që këj komunitet u uh, rritë shumë në numër dhe përsëri u zbraz, ndeti aqësa ishte në fillim ata 200 në shtetas shqiptarë. Uh, kuptohet, mi distyre mbetën dhe të tjerë, uh, fatë këtësish disa për e tyre patëm fatin e keqë, si dhe neve, se dhe ne shqiptarët e patëm të fatë, si që shërasti profesor Stanislav Zyberit, një ebre polak, i ardhur në Shqipri në vidin 22, një shkendstar me famë botërore, i cili hartoj hartën gjeologjike më të mirën që është bërë në njëherë për teritoret shqiptare, mm -hmm. Shqipëri dhe Kosovë, për i themë për gjitha, i cili drojet gjatë marjes në pytje në 27, mm -hmm. në pirucat e sigurimit të shtetit. Të gjë është një mjek tjetër, të një nuk përmë kujtojt, emri i cili pak më vonë, thonë e gjetëm të varu në qeli, a i kështë ardhë nga Rumania, martuar me një shqiptare. Kështë që edhe ata patën fati, njësoj si neve. Shonë dhe pa fund, po Anisa, Anisa... Këto, Anisa Markajan e... është armene, nuk është mene, ebreje, sëse nga trojemi shumë me këto mbiemrat, dhe ne kemi patën... Si? Shvarci, po, janë gjetur dokumentet kur ka ardhur familia e Shqipërusi të famshëm Robert Shvarci, janë gjetur dokumentet. Dhe shumë familjeve të tjera, Ludovic Kalmari, mjeku i famshëm i mushkrive dhe a kontributin e ti, në Shqipëri deri sa ndrojet, ka patur shumë, dhe ata naturisht u larguan në nëndjet në të edhe Shqiptarë dhe shënë t'ikni nga Shqipëria. Kështu që ajo që desha të thoja unë, së fundmi është që nëse vlezris gjana, ne nuk do të gjemë fjalë për t'i falenderuar, e tjenë bomjen po ashtu, që nuk është Shqiptarë, po na do Të me të mira dhe me të këshia tona, sëse dhe ne si të gjithë kemi, apo ato që ka bënë instituciones shqiptare një vit më përpara në kuadrin e ati gjashtë mujori të presidencës tonë, mendoj që duhet bërë më shumë dhe në mënyrë të institucionalizuar. Absolute. Jo si eshte një nismi i njërëzve, iniciative... është shumë personale, por që jebë dhe kontribut shumë po. të matë. Mm -hmm. Personale po, dhe, dhe edhe institucionale. Edhe, edhe politikën një farë mënyrë. E dhe këtë në arruan fare po, që është këtë arë partije, po, kështë po, që një një farë Po, për kështë në legalistët dhe japim kontribut të djithanshëm për të mirën e këtë. Dhe duhet të gjithë kemi në këto gjëra e evidentimin e gjërave të mira sepse kemi nevojë. Un do të them edhe ndonjë gjë tjetër që në lidhje me vazhdoni ta bëni, ta luani këtë rol, nuk e diçka në mendjen tuaj dhe në planet tuaj, në projektet tuaj për të evidentuar ndonjë gjë tjetër shumë të mirë, të lavdishme të popullit tonë, të karakterit të historisë, ju e dini, nuk po e themi sot Po e lëmë një elom, tjetër elom e jo, e tjetë, se... E lëmë një italian, një grek, po kundrazi, një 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 të një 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 të një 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 Nuk, nuk duhet të kemi kompleks inferioriteti. Po i kalojmë, kjo ishte pa. një provë shumë e mirë, një eksperiencë mrekullueshme, ashtu siç e sollët dhe ju, me dhe siç e transmetuam në përmjet të tjerëve. Sepse dhe 50 vjet mdani. që na, mbe, më thonë që neve mbas luftës pa? vazhduan të bëjnë një luftë dhe me kë e bëm as ne nuk e ditën, sepse e bëm me veten tonë, na ka lënë që të jemi pak më mbrapa se të por dua të them që brezi i ri, brezat e rinj janë megjithmonë me hapin e kohës, kështu që të mbështetemi tek ata. Kështu duhet dhe kështu shpresojnë dhe besojnë. Një, një gërë të nërgjive. Duhet a <gjotibjana> bëjnë. <gjotibjana> falemderit, do të gjana falemderit. Në vila dhe, dhe sukcese të tjera, në të tjera konferenca dhe të tjela uh, promovime vlera shtona. Unë do atë falenderoj dhe të gjithë të reshikusit që në ndoj që nderi tani në dretë për dretë. Miru pafshë mishë në programin tjetër.